nuk e di, a keni dhënë ju deklaratë tjetër në media për lajmin e shumë përhapur ku thonit që të shohësh Big Brother dhe përputhen është harama, apo kjo është intervista juaj e parë pas atij lajmi? Po, i kam pasur disa intervista dhe me Kostov dhe para disa ditë edhe në televizionin Top Channel aty dhe transmetohen po emisione degeneruet se ju e tokative. Cili emision ka qënë? Më duket ka qenë emisioni Qypria Live. Aha. Ato kemi pasur një bisedë dhe nuk jam dalë i kënaqur me mënyrën e qasjes që kanë patur ata cilët e drejtojnë në emisionin. Natyrisht se kjo nuk është në rregull, unë jam mirë njës për ftesën, por kushtet si për mënyrën e qasjes që kanë trazgjuar me qasjen po, në pikët që më bënin. Po, ato janë kolegët ta në fakt, Jorion Arusi dhe Flori Gjini, për shëndesin, po, dhe më thënë, qëfar ju bërë ju të ndijeni keq? Ndoshta pyetjet e drejt për drejt, apo mënyra si u bën pyetjet? Jo, unë nuk ka, si me thonë, pyetjet e drejt për drejt, a janë të mirë pritura, më shumë se të cilat janë të rëthorazi, por ai insistimi i pa vend për çështje cilat ne vetë se i sqaronim dhe i argumentonim, kërkohej që të sqarohej dhe të argumentohej edhe më detajisht, edhe më intimisht. Kjo natyra që i në rritim mamë në kështë e asaj fushkës që ne të bëjmë asë lojë argumentimesh, sepse gjërat mund të përgjën të njerë me një fjallë. Ata insistonin që ne ta kemi një argumentim më të thëkt, anë i pëse ishte gjithdo gjë që dhe aso ishte të me i thëmë. Ishtë me i thëmë, gjatë emision. Por, si do qoftë, kjo... ata gazetarë nuk e përfaqësojnë gazetarinë në Shqipëri.